Përshëndetje përsëri, është vërtet që në çdo media greke ka pasur reportazhe live, ka pasur vazhdimisht lajme nga qendra e mbyllur nga stadiumi në Galati, pasi ka përbërë një lajm të madh, sidomos pjesëmarrja e jashtëzakonshme e shqiptarëve të Greqisë në këtë eveniment, në këtë aktivitet. Se dhe janë transmetuar deri tani nuk ka akoma analiza të fjalimit apo qëndrime nga analistë apo nga pedagogë, të ndryshëm të cilët qërë pasjarë shprehen dhe transmetojnë mesazhe, akoma dhe nga politikanë grek, akoma nuk ka asnjë reagim, por mjaftohen me transmetimin dhe përkësimin më sakt të fjalës së Edi Rama, të mesazheve të shumta që ai ka transmetuar sot në fjalën e tij të gjatë, si dhe në mënyrën se si u realizua ky aktivitet, ku kishte një mbrojtje të jashtëzakonshme nga policia greke për të mos patur asnjë lloj trazire, megjithse nuk kishte asnjë të dhënë se do të ndodhte diçka, dhe se ky aktivitet është realizuar më së miri në formën më të vazhdimshme, pa patur asnjë provokim, pa patur asnjë incident përkundrazi, ka përfunduar si një festë e vërtetë. Ndërkohë që natyrisht në titull përmendet fjala festë politike, por në brendësi të teksteve apo të transmetimeve të deritanishme ka vetëm mesazhet apo përkthimin e fjalimeve të ministreve të cilat kanë qenë të pranishme dhe jo reagime apo analiza apo mesazhe të tjera politike nga pala greke. Shumë herët akoma, por duhet të thonë se kjo ngjarje ka marrë një pjesë shumë të rëndësishme në median greke, në të gjithë median greke, dhe se mendoja me sigurt se në të gjitha redaksit po përgatiten edhe artikuj të tjerë të cilët do të publikohen apo do të ketë në lajmet gjatë mbrëmjes më shumë reagime në lidhje me këtë, me fjalën sidomos të gjatë dhe me shumë mesazhe të kryeministrit shqiptar. Ira, të falenderoj për të gjithë informacionet dhe raportimin. Të përshëndes. Një përshëndes. Mirë, vjojme të tjera informacione. Kryetari i PD